shkrirja e gjykatës së Lushnjës dhe transferimi mbi 2000 dosjeve në gjykatën e Fierit solli reagimin e dhomës avokatëve në këtë qytet. Kreu i dhomës avokatis, Ermal Hamataj, në një prononcim për mediat, u shpres se shkrirja e gjykatës së Lushnjës dhe transferimi çështjeve në Fier do të sjellë kaos, kosto dhe humbje kohe. Kështu që nëse qytetarët deri dje janë ankuar se vonesat për një gjykim civil në shkallë parë shkonin nga 7 muaj deri në 1 vit, tashmë mund shkojnë deri në 2 vite në shkallë parë. Dhe në tepër ky është apel për qytetarët. Mos hajdeni na kërkoni llogarinë sepse problemi nuk është avokatët, problemi është mbi ngarkesa e sistemit. Janë rreth 2000 dosje të qytetarëve të Lushnjës, të cilat do të gjykohen tashmë në gjykatën e Fierit dhe sipas Hamatajt, kostot bien mbi xhepat e qytetarëve pasi do të zgjatet koha e gjykimit të çështjeve duke shkuar deri në 2 vjet. Ato 2000 dosje që do vinë në Fier, jo vetëm që do ngarkojnë sistemin sa i përket gjykatës së Fierit, sepse edhe gjykata e Fierit i kishte mungesa mjaftueshëm të mëdha dhe nuk mund përballonte edhe këto 2000 dosje që do vinë. Dhe aktualisht në gjykatën e shkallës parë Fier, përveç se dy gjyqtarëve që do transferohen në Lushnjë, janë vetëm 7 gjyqtarë, nga të cilët një pritet që të iki dhe të transferohet në gjykatën e Tiranës, çka do thotë që plus minus ngelen 8 gjyqtarë nga një strukturë për 21 vetash. Pra nëse gjykata e Fierit tashmë me juridiksion të përgjithshëm duhet kishte 21 gjyqtarë, pas vetëm një muaji do ketë vetëm 8 gjyqtarë. Dhe praktikisht do bëhet një lëmsh i madh që nuk besoj që do t'ia dalin mban ata gjyqtarë për të përballuar dosjet që kishin, dosjet që po vinë nga Lushnja, por mos harrojmë që gjatë kësaj kohe nuk janë vetëm këto dosje, janë edhe dosjet që do shtohen nga shortet elektronik. Kaosi pritet të përfshijë edhe prokurorinë e Fierit, ku avokatët paralajmërojnë situatë të vështirë si pasojë reduktimit të gjyqtarëve dhe prokurorëve. Madje ata japin edhe një zgjidhje sipas optikës së tyre. Zgjidhja e vetme efektive që mund të bëhet është që mund të amendohet ky ligj për sa i përket pjesës fundore të stazhit të magjistratëve, pra është 3 vjet shkolla, ku viti i fundit është praktik, dhe kjo praktik të kthehet direkt në punë, pra magjistratët mos dalin më në punë mbas 3 vitesh, por mbas 2 vitesh. Këtë të hënë nisi zbatimi i fazës së dytë të hartës së re gjyqësore, ku parashikohet transferimi 9 gjykatave dhe prokurorive në rrethet e vendit. Në ato qytete ku do të bëhet mbyllja, është parashikuar lënia hapur e sporteleve si pika ku qytetarët do të kryejnë procedurat paraprake të padive dhe gjykimeve.